sa kohë njerëzit ka nevojë për të dëgjuar më të mirën. Për aq kohë do të keni një adresë. Plus FM Radio. Po, shëndetje të gjithë juve që jeni me valët 102.2 është kjo edicioni më i ri, emisioni da Acoustic Night, ku së bashku me Melodia Pjesin dhe Hyseni do të prezentojmë mysafirin e radhës. Po, faktikisht sot i kemi Kalu Kufit e shtetit tonë, me gjithat edhe ajo është pjesë e jona dhe njim si pjesë tonën Shkupin, ku prej Shkupit sot e kemi mësafirë special Jon Ajdi. Mirë se erdhe, Jon. Mirë se gjeta, fajnë dhe shumë për ftesën, është nga si që jam këtu prapë. Për neve është shumë knasi e veçanë që të kemi sot në emisionin Acoustic Night me Jonin, din historinë e Jonit, si ka qenë? Jo, kisha pas qef me një. Faktikisht me Jonin, Hysen, e kemi transmetu kohën të Jonit për një periudhë shumë gjatë, dhe na se kemi pas idenë që Joni është shqiptar. Është Joni. Që Joni është Joni, në këtë rast. Shumë është interesant, shikoj sanat më të parë. Qysh betë jemi. Edhe me kalimin e kohës faktikisht kemi rënë në kontakt me Jonin, edhe për neve ka qenë një kënaqësi shumë e veçantë. Bashkëpunimi me Jonin, kontetina që i kemi transmetuar, kështu që ka qenë ajo periudha kur ne kemi transmetuar kontet e Jonit për një periudhë shumë gjatë, edhe Joni ma vonë kemi rënë kontakt e ka pa që në Prishtinë është kanijet me këtë rast. Për neve edhe njerë për cegi ka qenë një befasi shumë e këndshme, po përveç kongve tina që unë kongë shumë të mira, personaliteti i ti në kalonë shumë për shtypje sa që kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë me Jonin qatë gjithë kohës. Falënderi shtu Jonë që je pjesë e emisionit Acoustic Night. Më vjen mirë, mendoj, falënderit edhe juve për gjithmonë për mbështetjen që kam dje shumë për Radio Plusit, siç thashë edhe më herët, është gjithmonë kënaqësi kur vi këtu. Më pëlqen edhe hapësira e re që e keni shtu këtu. Po, besoj se do kalojmë mirë sonte. Se din sa ka ek Hyseni me po. Këtë hapësirë kur i vesh ka ato teshat e bundorit. Po, dorza, çizmi. Por herë të parë që atë e kam su si që është që kishi. Po, në drejten, e të adi dhimësën, Hysen, se dhe neve po renovojmë shtëpin në Shkup, kështu si është e randë, është e randë. Po, shi është që e lodhë pak. Jone, në unë e di që në repertuarin tonë ko është shumë kongtua që ti ke po të rivotash. Po dojmë njerë që me fillu një kongë tonën, me ato që ti donë me hapë këtë mbrëmje, më ndaj këthejmë edhe bisedojmë, krejtë mbrëmja është e Jona, dhe në orën nënë të t'jemi zbash, kështu që me Hysenin kina me dëgju muzikë shumë të mirë, e dim, jemi shumë të bindon se e dim faktikisht për vojën tonë. Ta vesh të mija me nëzibo presin. Po, me nëzibo presin, me gjithatë, duhet, po, e përmendëm fillim, po duhet ta përmendim gjatë gjithë kohës sa që na mbështet realizimin e këtij emisioni, pa të cilin nuk do të ishte i mundur format i realizimin një formati tillë siç është Melodia Pjeksi. Është një kompani të na jonë që ofron shërbime në garderob që e kanë një cilësi perfekte, edhe që i mbështet këto projektet e trive, se unë e sinë jena shumë tri. Unë ka bëhet bajat që këtë dukë se kësha plejnë. Po. Na kam pështet shumë për realizimin e këti projekti, dhe i shko në dhe ampi se kam melodia, kështu që ta shti për presim e të gju një melodi shumë të mirë, në tëmë prej Ronit, dhe këtejme më ndaj edhe bisedojnë. Pa tjera. Kënga titulohet Blood Red është një për këngëve të reja. Aj, për lengi, adhe. My God,
past. Numbness, feeling that I would get, not letting it touch me. What do you say to that? It's not just what you done, it's what it really did to me. When all this is gone, the reason's what you mean. Can't find the good in this, can't find the promises. My God, it won't break. My God ain't this strange. Can't find the promises. Ta Gjusen, a të kalzova që faktikisht kena ka bu për para, nuk e deshe se kush po këtë. My God is great. Janis. Sa i mirë. Dhe shkur ta bajsh po verë. Kur ta bajsh po verë në prej Usenit, se zakonisht kongë të mira i kap me të parën, dhe Janis edhe i bërë kongë. I vje edhe unë e zanot. Jonë që sa ke lansu këtë kongë? Ka këngën e lansu në janarë. Ja me 3 janarin. Edhe është pjesë e 5 këngëve që i kam, është rada e parë që regjistrova disa këngë në të njëjtën kohë. Është pjesë e një EP që un po publikoj, këngë që po publikoj çdo 2 muaj. Kjo ishte e para, ndërkohë ka lansuam edhe këngën e dytë që quhet gjithashtu Going Down, që mund ta këndojmë mandej gjithashtu. Po, është proces interesant. Besoj se ky është ritmi që dua ta mbaj. Çdo një muaj e gjysmë, 2 muaj do ketë këngë tre. Po, na në njërën 2 vjet një këngë, ky çdo dytën muaj. Na në njërën 2 vjet një rresht. Jo, është shumë mirë se jone e koni stilë veçantë, ta është edhe më pak ma herë, që këngë të tina të tingojnë shumë shumë mirë, një ditë të bisedu me Elberin, pi tregoj jonit, tha paramento, tha jonit, tha t'i shkuon, tha në Londër. Apo më të në. Beso që si shkuon, si shkuon i shkreti të ndresh shpi që ta është. Jo, kështë ndresh të kështë. Kështë ndresh do vila. Faleminderit, faleminderit. Jo, në bashkëpunime, a je duke bo me dikon Shkupa po? Tash ta po mendojmë, se në fakt po me ekipin po mundohemi që ta përshkujtojmë edhe më shpesh që të po kërkan, ndoshta edhe një në muaj. Po mendoj, javën e ardhshme në fakt për vikend, shtunën dhe të tjelën, do hi në studio, do regjistroj, do fillojmë të regjistrojmë të tre këngë, projekte të reja. Po ka janë dy artiste të cilat janë mjaft të reja, po në të njëjtën kohë edhe po shkruaj. Jam gjithashtu mendoj është pjesë tjetër e karrierës time që dua të zhvillojmë më shumë, edhe ndoshta ta zhvilloj karrierën si shkrimtar i këngëve, si kompozitor. Kështu që ndoshta besoj se do kemi këngë të cilat mund t'i këndojmë edhe bashkë me këto dy artiste, po ka edhe këngë të cilat unë i kam shkruar për to, kështu që na do. Po, thjesht po e përshpejtojmë, po mundohemi. Nëse të vynë dy persona për marrë me rreshu plok. Po jemi, shkojmë. Grejmë në shu ploka. Se kemi problem këtë tjesë, do jo. Po. Nëse s'muj marrë pik të ujtë e inqizojmë, edhe t'i dërgojmë. Edhe kongën e pare ki gratis. Tjera, pande, du t'mu pagu i sënë, së është levizje kjo. E preka, unë s'kine vojtë dyja. Atëherë prej këtyre tri kongëve treja që kam me hi në studio, jam veç shkurios me ditë. A kam u këndu në një unë asunta? Jo.
Ah, jo, nuk dojmë për me të shti... Qka, do, mund të këndoj këngë në arshme që do publikoj, që do publikohet okay. në april. Okej, okay. okej. Okay. Po, kur ti të ndish vetën, do me thonë, unë tash ti po duke të gjuhë dhe këngë në dy që këtë nësu. Po, edhe më ndaj po këtemi... Pa të më qëtë me zhvesh pak artistikisht. Po të shohen... Së mujnë, pak zërë. Qatë muj me nëzjeroj zërë. Qatë muj me nëzjerë. Qatë muj me nëzjerë. I që li pira, bëdi? Ajde, jomi. Munde. Kënga titullohet Going Down. Oh, yeah. Nuk ka faji ish, gjodhe që së shka dhe mi performu ato tri kongë që ka me boze që gjak e nisë. Të kapshme përvesh. Të kapshme përvesh. Të sasana të e di që jemi atë të i registru, si besot. Nuk i besot. Mu nuk më besot. Nesër mas nesër. Nesër mas nesër, halo pa halon su i oni, hajde i se. Në radio, para se të ka qenë histori. Joni, për tekstet, je ka kujdesesh vetë për këto këngë që i ke bërë në Itali apo për kompozimin, anën e kompozimit jam unë po plotësisht, është edhe teksti, edhe melodia, edhe zakonisht fola tek këto dy këngët. Po, tek këto, mendoj edhe tek këto po edhe tek këngët tjera. Është zakonisht kon ashtu, mandej bëj demo version. Po prapë se prapë për të qenë, për të kompletuar kënga, për të qenë gati për radio edhe për të lançuar komplet, duhet të hinë në studio më profesionale dhe këtë radhë, me këtë projekt kam bashkëpunuar me një producent të ri. Është në fakt, mendoj, edhe këngët janë, sidomos në produksion, janë pak... është pak diçka më ndryshe prej asaj që kam lançuar deri tani. Po jam mjaft i kënaqur. Mendoj është producenti i ri Jordan e ka emrin. Michael Jordan? Ai, po. Po është i maqedonis. Ah, okay. Michael Jordan. Basketball. Po, besoj se mendoj po, ato tre këngët e para që i përmenda para
De fapt, tu îi registrui în Sofia. În Sofia? Ișa în Antor, tă vite tă caluar, ișa în festival. Iște Sofia Live Festival. Edhe aty ta kova kishte edhe kishim edhe sesione për si songwriting camp. Ish kam për kompozitor. Kompozitor, tek shkus. Po, edhe tek shkus. Po edhe aty vëtse aty vëtse ishru. Për një dit ishin janë dy producent. Është Cveti edhe Ven. Okay. Është tema specific, po është tema një bukur parë. Po. Ven. Po. Vena që bjet apo jo, jo, kështu. Vend, vend. Ah, vend. Ah, okay. Drego. Na e joj, ma vuton. Po, ishte bashkëpunimi shumë i mirë, edhe është them drejtën, sidomos pasi kanë kaluar disa vite që mirë me muzikë. Është ndjem më me edhe më shumë me fat kur gjeti këtë që ec ashtu puna lehtë dhe mirë. Kur është koha shumë më jemi efikas me kohë dhe produktet dalin mirë, kështu që atë ditë shkruajtëm dy këngë. Ndërkohë shkruajtëm dhe të tretën, plani është që të shkojë në Sofia dhe ti regjistrojmë. Shpresojmë të kemi kohë të shkruajmë edhe një tjetër për një artiste. Çfarë shpejt? Po, mendoj edhe ndonjëherë shkon. A mund të di sa pesë iki? Jo, është interesant, ka shumë njerëz faktikisht që nuk e kanë problem në atë kuptimin që kanë inspirim edhe i realizojnë projekte shumë shpejt. Kjo është shumë e mirë. Edhe e mira ajo është kur dalin projektet e mira. Do të thonë një shembull tillë e marrin shumë edhe për Albanskën Dera që është në Shqipëri, do të thonë që faktikisht edhe ai thonë se ka pesë shumë. Ka pesë shumë ta pasojë. Kështu që edhe te Joni e kemi pa që ka përmendje, është një stil i veçantë dhe që Joni nuk shtetë, do të thonë ko pas koha sjell projekte të reja. Tash më bëhet çevi që faktikisht i paska kaluar edhe kufit e Maqedonisë, po flas edhe në pjesën tjetër që bashkëpunimet këto po besoj që janë përveç që përmbushin artistikisht, po besoj që ka edhe përfitime tjera, për shkakun të paktën fasadë të shtëpisë ose njëri është gjatë shtëpinë. Me bonë derë të borë të. Mos me i macat. A keni ju qenë atje në përmall? Ka. Ka, atje që janë. Po. A i adhoroni ju? Apo i vroni kret? Po. I koment pak i po po i vrashtu shky për shtashti kemi me pas në ton ankesa prej shoqatave për mbrojtje dhe drejtave të kohëshve si jo i sen zbon ata duhet mi levatu drejten rek është problem mendoj me qenat e ndacak këtu në Prishtinë. Po është edhe këtu problem ton pa i shpo na përvendet rajonit në shumicin e rasteve duhet të që ka probleme me gjithat po gjunaj bërë gjunaj. Mendoj edhe unë pajtoj me mendimin se duhet të kemi kujdes. Kujdes, mendoj po. se si ndërmiret gjitha jo. Po, fushata kundër ty, po, kundër drejtave ty. Mendoj, po, në duhet të zgjidhet. Pagjesh duhet zgjidhës. Duhet të zgjidhet me gjithse në mënyrë, po, në mënyrë. Në mënyrë pajsore, duhet me fol, e thirë, se në e thu, kuqi kuqi nërë, kur ta thirë, duhet funa dhe mante e thu. Hajde të unë, nëse nuk vjen i thonë, come to me please, adin, nështë ta vjen, adin. Dere sa ta kuptohen në shuar. Unë Jonën e kom pas në intervistë edhe një kohë më herë. Më nëna që e ki pas në klasë, adin që është u shprej. Unë Jonën e kom pas në klasë. E Jonën të jo, po nimi, do më thonë, edhe pini prej një intervistës tjetër që kemi zhvillu me Jonën. Atër e pa ta pytë, po du me pytë edhe tash. Doj kongë Shqip e ki plan të armën apo jo? Po. Po, mendoj kam këngë të cilën e kam të shkruajtur në Shqip. Po, vetëm është duhet ta planifikojmë se kur mund ta regjistrojmë dhe ta publikojmë. Ta lansojmë. Po. Çdo ditën në muaj, tas s'kan problem. Po. Po, ama cili është ai dytë muaj, nuk e di. Do duhet ta vendosim. Po, megjithëse po, është në fakt mendoj po është ndryshe, është proces ndryshe shkruajtur. Në çdo gjuhë është mënyrë ka teknika të veta për të shkruajtur. Po. Po është interesant, më pëlqen kjo. Edhe të them të drejtën jam mjaft i kënaqur me
mënyrën se si doli këngë, kështu se patjetër se do e regjistrojmë, po vetëm ta shohim se ku. Po, po neve do të ishte një befasi shumë e këndshme që Jonin ta ndëgjojmë me një kodë në gjuhën shqipe, në unë e di që ti faktikisht prej fillimit ke fillu në gjuhën angleze, ke pas përkraje të madhe edhe në shtetin e Maqedonisë, do me thonë edhe prej mediumeve të njohur atje, që gjithmonë sa do që në ndonë gjuhën, ndoshta edhe me disa mediume edhe me një vend tjetër, ato projektet e mira që lansohen, transmetohen në për të gjitha mediumet. Pa marë parasysh, sidomos të tonë në gjuhën angleze, transmetohen në Prishtinë, transmetohen në Tiranë, transmetohen në Shkup, edhe në për pjesë tjerë, në Sofje që ta pak ma herët. A ishte plani, unë mendoj e kuptoj edhe se tani po zhvillohet edhe produksioni edhe stili i muzikës që po i krijoj. Sidomos në fillim ishte pak më specifik dhe me vetë dije se mund të ketë publik më të vogël që mund të ta dëgjojnë, ishte thjesht për të mundur të arrijnë në veshin në publiku më të gjerë. Okay. Ajo ishte arsyeja kryesore, mendoj, sepse këndosa në anglisht. Po do e shohim se çka më bën ardhmja. Besoj se ndoshta edhe më shumë si tekst shkrues, po edhe kompozitor për këngë shqip, ndoshta edhe më shumë do mirë në atë aspekt, po të shohim tani për tani. Që Ilberi është një farë loj profeti, se kur të shkën kërë në Angli, më më vakit që i dalim fjallës Ilberi. Që apo i keme e kohë një onë në Angli. Jon, kemi një telefonat. E tash, mes. Jon, tash po duhet të gjuhë kohë ngën që kime lansuar. Masi ma herët dhe që në dhe atë dritën e gjelbër që kime performu sonde, shku që është knasi e veçant na me pas si premier, versionin live nga Jon Ajdi sonde, që është titullohet konga. Mund të këndaj pjesën e partë të këngës. Okej, së është problem. Deri në refren dhe pasi. Okej, pa problem. Kënga titullohet Walk Away. Ade. Së zbërtet kërkush. Jonë e një projekt fantastik. Po, ma vjenë. Për njëra një projekt shumë i mirë, shumë i lezeqëm. Për këtë, ka gjenë gjithë këtë inspirim, fatikisht që Lyseni pa drejt ma jetë kur ta sa pesë. Shumë i fuqishëm. I shpejt dhe projekte shumë të lezeqme, projekte shumë të mirën. Mendej, për shpejt më varet, ajo është shumë shpesh më varet prej momentit edhe prej ideës. Shpo të gutë po më interesën qëra. Walk Away është këngë që e kam shuritur brenda një orë. Qura të? A, dy këngët e para që ishin Blood Red dhe Going Down ishin këngë që dështë a ishin në proces dështë a 2 vjet, 3. Ishte njerë ideja. Pasta jo ta përmjësoj edhe këtë, gjithmonë zhvillohesht, dhe ka këngë që lejojnë edhe që, të, okay. që të mund që të ketë apsirë edhe të përmjësohet. Kështu se mbaret prej këngës, se si mund të... Po edhe mbaret edhe prej disponimit, nëse kam për çka të shkruaj, kështu... Pikrish ke Walk Away, kisha çka të them. Ideja ishte mjaft e qartë,
Frekuenci është thjesht, mendoj e gjithë EP ka të bëjë me një periudhë të caktuar me të jetësime. Ishin, edhe ajo ishte arsyeja se kam mjaft këngë të cilat janë gati, mendoj janë të shkruajtur edhe janë gati për të regjistruar, po arsyeja pse i zgjodha këto të pesta ishin se janë për një periudhë të caktuar edhe edhe marrëdhënia me një njerëz të caktuar, kështu si ishte i shko, edhe me ide së paku në tekst lidhen njëra me tjetrën, kështu si e ka periudhën ku njoftohem me njëri, periudha bashkë me njëri, edhe pasaj kur në fakt vetë mendoj ndajm rrugët me atë person. Se cilin rrugën e vet? Se cilin rrugën e vet? Do të thonë nuk vdesin bashkë. Po nuk të vdesin ojse. Po po s'kam betur për të vdekur. A është kjo dashuria nuk vdes kur? Dashuria nuk vdes kur. Dashuria faktikisht në varë se në çfarë kuptimi e thua, e kupton? Ajo është po është pyetje filozofike. Jo, shumë filozofike, po është. Mos tim se do të na ecin deri në 10, jo. Jo, po jesi mande. Dën sabah, por 10 po ta vaj për hajtash. Nuk besoj që asë deri më në qasë e përfundojmë këtë bisejtë nëse janë isin, do të thonë se gjemë, gjithmonë kemi me gjithë diçka me saj. Me gjithat një prej kongve që mu më ka pëlqy mas shumë ti prej jonit, ka qenë konga Gentle, po? Po, është... Po, meni, ku është këtu? A, jo, nëse në erë kemi folë për jonin, po flasë, në të kuptimin, unë si... Po marr për si për unë si për varim, do të thonë se ja kam prezantuar dikur, ja kam prezantuar me çat kohë. Do të thonë se kjo është konga e parë që mua më ka rënë mend, faktikisht gjatë kohës kur unë isha me koleg, me ose me një shok timin ose diçka kur ka rënë muhabeti për muzikë. S'kena folë dhe pas më gjezi, se tash ti është YouTube, i thuçë që ky është i mirë. Ja trus fytyrës çka është. Po, çeku është çengo, hajde mos më lëvë. E kutatiun. Nuk e di se a kini repertoar sonte për me performuar. Pa tjetër, është këngë që se kam kënduar për moti, por disa ishe duke folur e me ndësha tekstin, po më duke se... Problemi mi anise, ma tani. Ama definitivisht kjo është gjeloz, se kjo fol veç për veti. Në bënë gentle, veç për veti. Po men, po unë ku jumë. Gentleman. Jo, unë e thash për gentle. A, okej. E bona me... A, parim diri. Unë e bona me dorë ka ti, oj, sam, pas... Se kuptova në. Ma kapi shlajfi edhe. E shenë reprisë, mëndi. Mëndet, shkoj me gjendë. Nice. I remember last time things weren't quite like what we'd want. Thinking it was just fine, it didn't look right as it was. Now we come around. After all we've done, back to where it started from. And all I've come to find in front of my eyes is nothing that I've known in a while. So won't you please save me? Comes out when we're us. If the signs look right, then I wouldn't mind showing what I hold. And all I've come to find in front of my eyes is nothing that I've known in a while. Save me. Be gentle, set me free. And what I realize when nothing sounds right, I'll keep it deep inside through the night. So won't you please save me?
gentle, set me free. Be gentle, set me free. Jaju se, ky ishte Jon IT. Faktikisht, kështu ja u bëjtë dhe thonë, ta të zhojnë këtë kongë, thonë, ja, ky është një kongë shumë shumë e mirë, një kongë që të zhojnë kosha mati, edhe nuk më bëhet faktikisht bajat, që thonë. Ja, dhe shta kongë s'pon bajat për reqë. No way, no way. Êshtë gjithmonë si ato bu, kur shkojmë i marim tazë. Po, me kuleqë apo të gjatë? Jo, cilën dush? Pitoj, me hangër. Se është kohë edhe agjerimit e kësi. Falenderojmë edhe një herë Melodia PX-in që na bën të mundur realizimin e këtyre emisioneve kaq të mira, me kaq duke e përjashtuar mua dhe Hysenin, po me njerëz kaq të mirë faktikisht që vin në studio, edhe që është një kënaqësi shumë shumë e veçantë. Si jena të mirë Hysen? Jo, as jena të mirë, po tesha të kenat mira. Tesha po. I am sorry. Po, duhet me vesh, duhet me vesh. Gjithmonë thonë arsyet, po dura me vesh, do të thotë dura me shumë ditë deri Melodi prej dashnisë. Tash, mos më malë shonë, se zakë nështë pra bëngështë. Me djathën, me djathën, me djathën, me djathën. Po ku e djathën, djathën, këpë një, që si kjo. Nice. Unë përzien ka njerë këto e djathën, majda për një marë. Po, me këta që e lezë kjerën. Po, adhe, jo, kur të ndosh, miram fije, kur më thonë me cilën shkruja. U tonë, ha, me djathën, a që kjo të nga djathën, dhe vëllës është si. Falemderit shumë Jona Lian që ke gjetë kohë dhe ka ardhë prekësoj, neve na ka ardhë pa kesh, por me gjitha shkupit ashtë ju shboa shumë afer. Nuk është një rrugë shumë shumë e gjatë. Me gjitha nuk dëshim e të marrë ka fillimi, se dëshim hajde pak të alojnë a Jonin me këshu. Ma ndej ta kemi si pjesë të emisionit. Për neve është një kërësie vë shansë, do mos kur kemi kontakt edhe me artista jashtë kufive këti shtetit, edhe si që Shkupi, Tirana e shumë qendra tjera shqiptare, po thëmë ashtu, që kanë artisti si Joni e si të tjerë faktikisht që janë në përvandet e tyre. Jon, sa i angazhum në mbrojmje, faktikisht je duke performu me ndonjë si thëmë ashtu, ndonjë koncert, jo, po në për lokale, në për si është jetë e vatës në Shkup, po, se për neve nuk është shumë e njohur. Po, mendoj, më rallë se se bëjshë vitin e kaluar, po besoj se do e bëjmë më shpesh, thjesht problemi kryesor që has është nuk ka shumë kërkesë për të kënduar këngë origjinale. Po, sa njerëz të dalin që të nuk e kemi së paku në Shkup. Nuk e kemi ende në kulturë që të dalim në mbrëmje në për kafiçe ose restorane. Po, do që të jetë ku të kumblidhen njerëzit të dëgjojnë artist që ndoshta nuk ka din këngë. Po, është vërtet. Megjithse po e bëj prapë se prapë për qef. Hapsira ku lapsi për edhe prat, prapse pra më gjej knatësi edhe duke kënduar këngë që më pëlqejnë edhe mua, këngët që i dëgjoj, po nuk e bëj edhe aq shpesh, çka po mundohem që ta bëj me këtë vit është po të mundohemi të këndojmë në më shumë festivale. Festivalet janë hapsira e mirë për të promovuar edhe për të kënduar këngët të cilat i shkruaj. Faktikisht këtë vit ka qenë edhe si them ashtu viti i parë kur Radio Televizioni i Kosovës e ka realizuar festivalin e parë faktikisht shtetit kombëtar ose si themi ashtu të Kosovës. Megjithatë ne kemi drejt për të marrë pjesë në Eurovision. Po ky është një hap i rëndësishëm drejt asaj. Ke planifikuar beson se në të ardhmen do të ishte ndoshta një prej opsioneve që ti mirë e pjesë në festivale që organizohet këtu? Me plot qef. Unë në fakt, mendoj, unë jam gjysë Kosovar. Ndjej Kosovar sikur... Më falë veç pa, hajtë nëse mund është mja qëllu. Për i kontojt këtu gara? Po, prej. E përmen shpesh, atë pëndë. Po, qëllonit? Me që, Gjakova. Ja. Gjirokastra.
Gjako. Gjako. Wow. Jo, një ditë i patëm disa vajza prej Gjilanit që ishin shumë të mira, profesioniste fakulti, faktikisht edhe ky i përziket gjëmë, do të thonë Gjilanit me Gjako. Shkoja mu përzikin. Edhe ma lidhë kja ashtu refrenin direkt Gjako. Më falë një Gjilan YouTube, po. Po, në këtë ras, do me thonë e kuptove që jonë ne kemi gjysë Kosovar. Gjysë Gjakovar. Gjysë Gjakovar, okay. Kosovar, në këtë rast. Po me gjithat e rëndësishme është që edhe pjesë në Maqedoninë e Veriut, edhe pjesë që në Kosovë dhe pjesë Shqipninë, është edhe matë zirë atje, na jemi një, edhe ishtu që me gjithë se i kemi disa kufi që duhet kaloj me pasaporta rëndësishme, sonë që edhe ta tiqen të armën dhe mos ta kemi më këtë ndohë. Jo be lejë se gjuna dhe përnojmë, s'ka një. Po jo, s'ka një. Morë shrokë, asë pëtarinat mos i hek në tregullu. Jem paka shumë e prit në kufisë, nuk është që kemi ndohë një ndohëmi e kështu. Jo, për morë të regullu, lejë mos i hek në. Si pas informacioneve që i kemi pas edhe ma herët, ke qenë pjesë e festivalit do me për Maqedonia. Po, e vërtet, po, e vërtet. Po, ishte thjesht edhe si në Maqedonia ndes ka pas përfaqësues përfaqësues shqiptar. Ka pas Adrian Gazha ka qenë, po me gjithse ka qenë në grup me këngëtar tjerë. Ishte thjesht ajo ideja të të thash pse jo dhe provuam. Më duket se ishte parë vjet, nëse s'ka pojnë. Po dhe provova, isha në arrita në top 6. Top 6, wow. Po me këngën Dreams. Po me gjithë se ishte shumë mënyre mirë dhe shumë për njerëzve e më ndoj dëgjuan për mu për ahtë parë. Edhe aty ishte mënyre mirë për tu shfaqur para publikut. Edhe nuk ishte vetëm ajo, ishte çka ishte interesante edhe se ishte provuar që ta përfaqësoj Maqedoninë si shqiptar, po kisha mbështetje edhe prej Shqipërisë, edhe prej Kosovës, edhe prej më larg, kështu që po ishte do shpresoj që të bëhet, që shpresoj që Kosova të fillojë të marrë pjesë në Eurovision dhe me pëlqim do kisha marrë pjesë edhe në festivalin, thjesht do ishte gëzim i madh, po do shoj. Po edhe është knarësi, faktikisht shpesh herë Kosova ka përfaqësuar Shqipërinë. Do të them në festivale ndryshme, ishte më lart se vitin e kaluar, do të thonë ishte nga Kosova. Kosova e ka pas gjithmonë këtë jo mangësi, themi, po themi që e ka pas këtë kufizin që nuk ka gjetë rrugë tjera për me prezantu, do të thonë, artistat e vet në për festivale ndryshme që janë të njohur ndërkombëtarisht, siç është Eurovisioni. Me të drejtën, mua si festival nuk është që më pëlqen shumë, se në fund te votimi më duket që është një farë pështjellimi. Ato la vere, jo kojshia, kojshis, me gjithat është një festival që ndishët shumë, dhe nga njerë është më rëndësi, të nga që tojnë më rëndësi është pjesëmarja. Për që ashtu po shkojmë unë edhe ti? Po, me gjithat është vrejtur, se në momentin kur ka qenë i kongë shumë e mirë, i ka kalu edhe ato barjera. Shtu që nuk është gjithmonë ajo vrejtë, që është shumica e votave shpërndoha në shta që nuk janë në nivelin e tur profesional, po me gjithat ato kongë që dominojnë, është vrejtur që ato ecin edhe mandej është e vërtet, mandej, është show edhe në atë aspekt është mjaft kualitativ si show, me gjithse po mundet disa këngë të mos jenë ndoshta të mos na pëlqejnë të gjithëve. Po. Edhe un mund të jem në grup, po është e vërtet, gjithmonë ndodh në çdo Eurovision ndodh ndonjë këngë që un vazhdoj ta dëgjoj edhe mbas asaj. Ishte në fakt edhe Advit që konkurova unë për ta përfaqësuar Maqedoninë, ishte edhe nuk e fitoi Eurovisionin, po ishte nuk jam mbaj mendimin e artistës, po ishte kënga Snap, që më duket e 6-a e 7-a doli në, po është këngë që ende dëgjohet. Jo, ka ndodhur edhe shumë kohë që s'kam fituar, do të thotë, jo kohë shumë që janë transmetuar nëpër mediumve, ose un po flas për radio, sesa ndoshta ndonjë kohë që ka marrë vendin e parë, që nuk është dukur shumë së shprit prej masës deri në atë formën ku ti mund të prezantosh çdo ditë ose diçka tjetër. Ëmpa. Eli Kong. Mund ta këndoj Dreams. Okay, yes, of course. Me gjithat na folëm për atë Kong dhe na e dishim që të qajo përshkojmë, po. Johnny D, The Dreams.
time to think about you still. No sign of life for me. It's true. Dreams still show you somehow. And I see you. Oh, I forget about you. Your words and every lie. Yet it seems good. Your love and every lie. Forget about you. My head's been caught up in the useless. My head's been thinking about you. No time to think about you still. No side of life for me. It's true. Dreams still show you somehow. Wow. A thash. Është gjenë në top gjoshe. Që ka u Macedonia do në do. Që nuk e ka gjenë këtë tonë me përfasu. Që i shkonë shumë shumë mirë. Ah, për në diri që. E dhe thesh, apo ti sëmbe sesh. Po jo. Logaritë e thash. Do është logaritë. Po përshpesoj që shpejti jo në kemi me të po. A fakti kështu e përfasu. Qëfar do shtetë që ti përfasun. Do në thonë pjesën. Pjesën ku publiku shqiptar është një madhë dhe Zvicrën, nëse përfaqëson dihet që atje kemi një komunitet shumë shumë madhë. Ka qenë një shqiptar që po, John Steers, që e përfaqësoi Zvicrën. Por neve shumë krasi kur artistat ndryshëm e përfaqësojnë qoftë edhe vende të tjera, qoftë edhe bojnë karrierën në vende të tjera, por shkak se ka qenë një periudhë kohore ku ne ndoshta kemi qenë vegjël, edhe shpesh herë nëse kanë thonë për një artist që veç ka një priorge, sa dojnë largës shqiptare, jemi mburë se nështë jemi qenë pak si t'izolum, si komunitet, ose nuk e di, nuk jemi përmanë shumë në përbohë. Ndërko që kove të fundit, me këtë shardje jo, pa me krasin më të madhe dhe them, se kemi kalu krejt kompshit këne. Faktikisht, kemi tregu që jemi një popull shumë i talentume, dhe që pa kur fat problem kemi yje botërore, faktikisht nuk e kemi problem as gjuhëm, as theksin, as kur gjuhë, jemi shumë mirë në këtë aspekt, qoftë të muzika, qoftë të sporti, kemi kalëzu që me bo me shti për funi, e marë medalje në artë, qoftë do me thonë edhe në për edhe filmi, që është ka shvillohet, po thëmë, në nivelin në ashtë ajo, shumë të knashëm, e gjithat është ka depërtonë në për skena ndryshme ndërkombëtare dhe shpeshar kemi edhe shpërblime, ku ta diu, në gjithmonë arti është kena përfaqëson shumë mirë edhe sportin. Po, është knasi edhe unë si fan dhe i dëgjuesi muzikës, shikuesi filmave edhe
edhe fani i sporteve gjithashtu është në atë sikur ku shohë që na përfaqësojnë njerëz aq të talentuar sa janë. Tash llogaritë ka pas përpara shpenzime miliona e miliona për me bo një reklam për neve, për imazhin tonë, për ngritjen e imazhit dhe ku ta di unë. Ku ka më mirë do të thonë se sa ne i voj kemi 2-3 hyje botërore të muzikës, në sport tregomi shumë të mirë, ka shumë këngëtar të tjerë që kanë deportuar, muzika jonë ka deportuar edhe në vende të ndryshme, siç është Gjermania, këto tu ja dhonë dorën edhe atyne, atje që janë, ty të në alqajës, ko okay. Lidi. Po esë dikush rikverës. Po esë dikush rikverës. E, me këtë rast, fërgisht, po shpresojmë që ka me pas gjithmonë më shumë talenta të ri që ka me përfaqësu vendin tonë. Është vërtet, ajo që ndodhë zakonisht është sa më shumë ka prodhime dhe është thjesht i motivonë edhe i nëzitë artistët e tjerë që të kryojnë. Është mendoj si Dua Lipa, si Rita Ora, si të tjerët, edhe mua si artist është vërtet që edhe Biberi e Gjallë. Mendoj s'do mbrim ti përmendit të gjithë, po zakonisht suksesi e ushqen tjetrin, edhe ka vend për të gjithë. Ka vend për të gjithë, është fakt. Arti asnjë s'ka fund, kështu që. Ja, s'ka kufi. Unë për ato atë thash edhe ma herë, të puna në ashtë ajte për të thonë që të kishtë të shkonë me djohli në Anglija, dhe s'ka pas pa e ajë që ka të ose në Londër, ose... është interesant që... ose në Londër, jo në Anglija, po në Londër. Sa Anglija, ose në Londër, ta shkjeta, ose në Londër, ta shkjeta, ose në Londër, s'ka problem. Pra me ndohë dhe melodia të shkonë në Londër e kishtë bërë nomin. Edhe këtu ashtu e bonomin. E, ma këtu ajo e boni se e boni, po me shku me bo dhe atjes edhe joni këtu e boni, e boni edhe në Maqedoni. Ja, s'ka nevoj, mirë jemi. A mirë jemi. Po mohën. Jo, rej, këto s'bon për me shua një në e mos në lepatesha, po. Ma lepatesha të jesi. Po bajet, duksat e mija me pas në esen. Po, bashkëpunimin me Shqiprin, fërgisht Tirana, është qendra ku gjithmonë kemi lypat përkroje. Në momentin kur Kosova ka pas krizë, në momentin kur shqiptarët e Maqedonisë faktikisht kanë dashme të përtu në skenë, ka qenë një prej kryes qendrave të forta, qoftë artit, qoftë do më thonë të muzikës e ku ta di unë, festivalet janë kona tjesë që janë realizu për e erë të parë, më ndena, me ndryshimin e situatës, zhvillu Shkupje, zhvillu, po flasë komuniteti shqiptar, edhe në Kosovë, në vendet tjera, se thashti kemi ndryshua dhe na, jemi po shumë atë forë, se sa kemi qenë para një periude, kohore, ku jemi ku në... Gjepë, mos më lebre me folë që ka që gasë... Jo, folë, jo vesh jam të gumë atë. Ha? Jo, vesh ku t'ja njësi, jo, ra, po, ba, jo, është jo një di, është mirë mindru ju venë t'i marë këmë me prezentu, e t'i marë më shku me bërë përgjigja. Shkurtë se psa deshta me thotë, me Tirana ki pas për një më punë, autora ka shumë. Me Tiranën pak më pak të temi si qertë, kam provuar, kam pas kontakte, po gjithmonë për arsyet e ndryshme nuk ka pas rezultat, nuk ka rezultuar në diqka më reale, po shpresojmë që të ketë më shumë, ishte... Po, gjithkohë jemi në kërkesë. Për të bashkëpunuar me artistë të tjerë, me festivale të ndryshme. Po, shpresojmë që të ketë më shumë në tarë. Bashkëpunimi me artistat të ri, ke ju më sa thatë faktikisht bën edhe tekst, tash ti bën edhe komponime për artistat tjerë. Artistat të ri i përkrahni do të thonë atë kuptimin se janë të ri, jeshin që kanë një talent jashtëzakonshëm për me interpretu ose kanë një ngjyrë zonë të veçantë ose ku ta diun. I gjeni, i targetoni ata dhe mandena për me bashkëpunu një farforme, do të thonë, pa i ngarku shumë financiarisht a gjeni, për mi më shtetë dhe për me mi menajun në ashtë të në tamë. Zakonisht është ashtu, po mendoj teknikisht, këngët, mendoj edhe vokali është instrument, po, edhe çdo njeri e ka vokalin e vetë, edhe gati se, edhe se është në, edhe se është biologikisht, jemi të njashëm, është gjithmonë është në produksion,
trajtohet në mënyrë të veçantë. Kështu që është sikur instrument i veçantë të çdo njeri. Për atë shkak edhe këngët ndonjëherë i përshtaten më shumë ndonjë artisti. Në atë aspekt e kuptoj dhe disa këngë që i kam të shkruar, e disa dikush tjetër do t'ingëllonte më mirë kënga nëse është do t'ingëllonte më mirë ndoshta kënga nëse dikush tjetër e këndonte me ndonjë vokal specifik. Kone e fundit kam djerë, mendoj se sepse është edhe është mbushur repertuari, kam mjaft këngë, ndoshta edhe më lehtë mund t'i jap. Se e di se kam ndoshta edhe dy tjera ose tre tjera që ti ngojnë gjashëm. Atë gjysën e Gjarkovës ka fillu me hek, do. Po pra. Mos e ngusë një Gjarkovën. Jo, veç. Jo, dhe se në ato e ngusë po. Në zhu, veç që të kovët fundit po dho pak ma shumë fash. Me gjithë se po. Ska go, ka dojt. Ska go, dojt veç. Isi ki go, dojt veç. Bile, pak. Që muzikalisht po e ki gotoj. Po, është. Nuk kam shkutoj. Na falë, gjotë se të shqipën prej temës. Adhe, na dolem pi binar, po. Gjithmonë, kur vi në Kosovë, matën, kujti të regojë se jam për Gjakove. Duhet. Kure, ja. Se ki me ragë, nas i të regojëm për kujta. Jo, na nuk folim. Betën mes nesh, po. Mes nesh, si shë të shkutem kjo punë. Qërë, e ishim do të thonë, ta shti me qëtë se ki, faktikisht në e, si temi ashtu një, si temi, një repertuar ko gjatë mirë, ko vetua, edhe komponimeve që ti ke bu, ta shti ato kongë që ti isha që mune me interpretu më mirë të kusht tjetër, ose në kuptimin nuk e ki mua dore në shtërëgnume, të më thonë, edhe faktikisht. Edhe shumë shpesh ka ndodhë që mendoj me këto dy artistë, mendoj, një prej artistëve është Edim se do regjistrojm këngë bashkë, ishte vokali thjesht mendoj se na përshtatet mirë, po është një artist tjetër që mendoj edhe muzika ka mund të ketë specialitete të ndryshme. Edhe performimi është art në vetvete, kështu që ka artist, një muzikant që duan të vetëm të këndojnë. Kështu që mundohemi në atë kur gjejmë me ekipin ndonjë artist ose artist që është don ta zhvillon në atë aspekt karrierën e vet. Jemi të gatshëm. Gjithmonë artistat e ri kur dojnë të prezantohen skenë kanë nevojë për një shtytje. Qoftë prej familjes, qoftë domethënë mandej prej shoqërisë ose prej njerëzve profesionistë që mirë në këtë punë për shkak se unë po besoj ju dy jeni ma kompetent, për shkak se mirëni me këto, po është gjithmonë i shkasur si dikush që na shtin binuar për një projekt sa këtu. Unë për vetë vete gjithmonë nuk e di pse kam ndjerë të nevojshme që ti këndoj këngët e mia, ose se pashtu okay. të ti kompozoj këngët bashkë me dikët tjetër. Nuk e di, e ndi si kur më shumë është si shprehje emocioneve, të ndje më shumë kur e di se pse kam shkrytur atë tekst atë resht dhe pse mund të jetë më zëshme në ndonjë moment, ose më qetë në ndonjë moment tjetër, kështu që po e kuptoj plotësisht se pse ka artist që duan e zhvillojnë vokalin, ka artist që ndoshta më shumë janë edhe për show. Kështu që mendoj se është kompozimi, unë së paku dua të mendoj ashtu se kompozimi këngëve është pjesa ku jam më i fuqishëm. Dhe të tjera mendoj me kanë ardhur më vonë, mund të them. Me praks, me ushtrime dhe çdo gjë tjetër. Po gjithmonë vim duke u pjekur profesionalisht, po marr parasysh se çfarë profesioni kemi. Megjithatë, zgjatëm pak si shumë mua vetë. Kështë e një pa dhe problem dhe në të punë qarë, po e të folim e s'kallim. Po të ashtë e jetin qarë është problemi, se në momente kur na folim shumë, a i kënon shumë. Po, ti e shfrizojnë situatë. Po, e shfrizojnë situatën edhe po dojnë për Jonit dy këngë, okej? Po, Jonit, a është pa tjetër? Po, mund të këndë një këngë timen edhe një cover. Pa, pa tjetër, deri më tani ishte kënaqësi që gjitha këngët që i keni të zhu, deri më tani nga Jon ID ishin këngë të Jonit, tash me Jonin bisedum, Joni ka shumë këngë tjera që i pëlqejnë, po do të... Tash fillojnë pak me bërë salat. Do në i këtë verë, do me thonë, po që do në Joni, me gjithat në gjithmonë këno ashemi kuri të gjojmë projektet e Joni. Pa tjetër. Po tash do të gjojmë një këngë Jonit dhe një cover, apo? Mund të këndë i coverin të parin. Okej, pa tjetër.
crush on me. I want my life to be say to do each and every little thing, but what good does it bring if I ain't got you, ain't got you, baby? You don't know what it's like, baby. You don't know what it's like. To love somebody the way I love you. In my brain, I see your face again. Know my frame of mind. You ain't got to be so unkind, but I'm blind, so, so very blind. But I'm a man, can't you see what I am? I live and I breathe for you. Do if I ain't got you, ain't got you, baby? You don't know what it's like, baby. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody, baby. You don't know what. Yeah.
kërnes do kam qon. Po faleminderit shumë. Më bashkë ka shumë. Unë duhet thom se po të, po i këndoj pak të modifikuara këngët, i katër pjesë të tekstit që nuk po më kujton janë këngë që si kam kënduar. Anglisht ti morën vesh pas afolit. Kërësoria të na janë ka tingojnë shumë shumë mirë, shtu që si jemi të përshëndrumë shumë të tekstet. Po jemi ma shumë faktikisht të performanca që e ka bënë, jonë kongë, primer shumë të mira, jonë shumë, të na në Kosovë thojnë e të lezeqme, shtu përvesh që... Por ty nuk e di, na mundu me folë edhe shumë gjatë, me gjithatë... Ta kemi thënë edhe jashtë kamerave, edhe jashtë mikrofonit, që për neve është një knasi e veçantë që të kemi. Njit edhe për mua. Me të gjithmonë është knasi, ndjehem shumë rahat. Me projektet e Jonit. Më flaj. Më vonë, ta marim. Me projektet e Jonit, faktikisht Radio Plus gjithmonë ka qenë komod edhe gjithmonë ka kërku projektet e reja të Jonit për më transmitu këtu në valet të radios. Jam prit shumë mirë edhe prej audiencës, shtu që është një knasi e veçantë. Me gjithat, gjithmonë kam pas dëshirë me të pas me një sesion live, se edhe tash ka shumë që nuk e din që Joni e fletë quen tonë edhe është gjysë kosovari, më rëvdo. Se është 100% shqiptar. Shumë që për neve është shumë kërësi e veçan që... Me 4-0. Me 4-0. Me 4-0, po. Nish, 2-0, edhe kjo përqindjes 2-0 e ko? Po. 4-0. Jo, në kemi në dispozicion në digun edhe 15 minuta. Unë nuk e di, fëndisht edhe so kohën kemi ndu për mi performu në mramjen në sot që jemi bashk. Nuk jam ka du shumë mi shpizu këto minuta me biset, me gjithë gjithmonë me Jonin kur bisedojmë kënaqemi, se kemi për shka me folë. Me gjithat, shkojnë ashtu pak ma shkurt flasime, pak ma gjatë kënojnë, për shka i që. Pa tjetër, po, mund të këndoj edhe një cover tjetër, dhe pastaj mund të këndoj edhe një këngë tjetër e imi, Got Me All Down, që do kisha pas që jefta këndoj, po më ndoj më varet, mund të këndoj edhe këngë të tjera. Ok, shkojnë edhe me coverin, dhe thonë, edhe më ndoj edhe me këngën tonë, po shkojnë me dy? Po. Ok, perfect. Ade. Wish I could save all this from getting away.
wish you could stay with me through it all. You, me, and no heart with ways that you do. I know that your heart will find its way to got me going through. My head stops and keeps holding my mind. Now you mean no harm with ways that you do. I know that your heart will find its way to got me going through. Still falling for you, got me calling for him. I don't know what to do. Fantastike, më të vërtet është fantastike. Jemi shumë shumë mirë të kënaqshëm që të kemi sot. Megjithëse kam mbetur edhe pak minuta, a kam si kam një takim të shkurtër, pak bisedë me Jonin. Urdhë xhelos, në rregull. Jan, po më intereson a bashkëpunon me Dekan, a ki band apo je gjithmonë vetë? Po del me bo muzikë dikon në ai kafeteri ose po për të performuar po, performance live. Po këndoj edhe me band. Okay. Në fakt kam dy mënyra se si performoj me band. Një është performoj me jazz trio. Okay. Bashkangjitur me jazz trio dhe tjetra është e fundit që isha në Sofia dhe më pëlqeu mjaft, ishte thjesht për ta provuar. Ishim ne me gjithë mua ishim trio, isha unë kitar, ishte kishim edhe një me sin dhe baterist, po ishte tingulli mjaft më i fuqishëm dhe provuam që ta bëjmë pak më rock. Dhe tingullojmë mjaft mirë dhe besoj se në performancat e ardhshme do zhvillojmë në atë aspekt më shumë performancën, po mirë po që ndodhë dhe të këndoj dhe vet me gitarë. Zakonisht okay. Në performancën në për net të më prej më të shpeshtave që mund të jetë në për kafiqë ose në për qytetë të brenda, atëherë zakonisht këndoj vet me gitarë, po në për festivale dhe në vendet e tjera. Po, koncertet në aja, po. Po, e praktikon vet me dalë në për kafiqat vogla, po, pse nuk shkon duo, trio, shemull? Them drejtën më shumë ka qenë edhe se kam menduar në atë dhe besoj se do e zhvillojmë edhe në atë aspekt performancë, po ka qenë liria për të zgjedhur cilat këndoj, ndoshta me band mund të jetë pak më, sikur jemi pak më të limituar, kështu mund të më ndodhë që të dëgjoj ndonjë këngë gat ditë dhe të më pëlqejë natën do e këndoj, ose mund të shkruaj ndonjë këngë dhe dua ta provoj para publikut, e provoj më një herë. Ishte ka qenë thjesht jo ka qenë arsyeja kryesore, po është e vërtetë se mendoj gjithmonë performanca është më mendoj zëri më
është mai kompletuar sa më shumë instrumente, sa më shumë. Nëse ka më shumë instrumente, po është e bukur dhe kjo, edhe me kitarë. Është shumë shpesh në botë që njerëzit të këndojnë, ti këndojnë këngët bashkë me mua kur jam vetëm me kitarë, nuk e di pse është okay. Ndjenja ashtu. Po nuk e di, mua gjithmonë këto versionet hyjnë që janë versione akustike, ku ka më shumë performancë me kitarë dhe më duket që është më mirë për veshin tim të paktën. Do të thonë janë shpesh herë më shumë më pëlqejnë covera sesa nëse është realizuar një kohë, s'po flamë, s'po flamë një orkestrë, kumë disë sot madhe, sa jo ka kënërsi në vetë, po shpesherë matë miru më duke në coverat, kur performohen matë thjeshtë, se sa kohë nga që këmë dëgju original. Të pak të më për disa prej tyne. Po, zakonisht të ngëllojnë ndryshe, kur është, po, është këngët që publikohen, që lëshohen në vendet të ndryshme, janë vetëse me produksion, kështu edhe unë e gjim pak më të letë që të shprejhë në mënyrën time me kitarë dhe vetëm. Po, si që tash, mendoj është që ka që besoj se do e zhvillojmë për të ardhmen dhe do jemi me bend së paku tre veta, dy ose tre veta që edhe në performanca të në përkafiqe dhe në vendet e tjera, po është diçka për tarë. Mm-hmm. A i bjene anë instrumenti tjetër apo veç gitarës? Kam filluar të mësoj piano, po okay. nuk jam mjaft i mirë sa për të performuar ende para publikut. është mjaft, më ndimon, mjaft është për të për ti të regjistruar këngët, më ndimon në produksion në studion time që kam, po për ndryshe, jo, me tani për tani po mundohem që ta mësoj dhe. Ok. Po, me kalimin e kohës, bu. Mendoj. Po, me takat, i thonjë të dajte tu me takat. Joni, nice. Na kam betur vetëm edhe pak minuta, dhe në fund të këti edicioni, ne përshpesojmë që kemi kohë dhe për një kohë në tjetër që ti kemi përzhjedhë për sonte me... E myte. Nuk e myta, po u knashëm. Mund të bëj cover shqip? Për këngë të fundit? Ai, okay. Po. Ej, po. Ta këndojmë Hera. Edhe pse gjithmonë kë e kam menduar se çu shtingllon Joni me një këngë shqip. Asnjëherë s'm ka shku mend, domethënë se muj me kërku ndoj cover me ti në gjuhën shqipe, kështu që unë me zëspritshëm për me pritur projektin e tij që e paralajmëroi se do të ketë një projekt në ardhmë në gjuhën shqipe, kështu që për mua është kënaqësi e veçantë të dëgjoj Herën nga Joni. Perfect. Besoj që nëse u kuën duke në ndëzhu Mizgjeni, ta është Mizgjeni është të bukë shtu. Kishë rejshu plaka. Tu rejshu plaka, të thu. Koltu ku në vetë? O, shparë kongë e pasta bu. Bravo, jo. Kjo është një ndër projektet mas mirat, bendit gjuhë.
edhe për mu, boni me, kje befasi. Kjo kje befasi prej, prej Jonit, me gjithse asë njëherë nuk më ka shku mendja me kërku një cover në gjuhën Shqipe prej Jonit. Je tut? Jo që jem tut, po që, paramendot. Ajde se Joni është ka i performon në këngë të veta, këngë të veta mu më ikën minutat dhe Joni unë zërë shumë mirë, ta për fund, tha një, është të sa me paljonit. Jo, më vjen mirë që e pëlqeu. Është edhe për mua është një prej këngëve favorite. Është një këngë shumë shumë e mirë. Gjurmët kanë pasur shumë shumë këngë të mira, tekste shumë shumë të mira për atë periudhë. Fatikisht na patjetër janë disa bende që s'do t'i harrojmë kurrë, disa bende që kanë këngë shumë shumë të mira. E mandej janë ato gjenerata të reja si Joni, si të tjerë që po shpresoj që kanë me Joni një bagazh shumë shumë të mirë për gjeneratat e ardhshme. Karavan. No. A u tën. Edhe unë e senin mui shumë e Leonaj. Ne kom bashka. Leonaj, sa kosh farë kohë e ti. Këtë që shka thunë. Mja përzi mua betit. Jeni mui shumë e Leonaj fjallë të mirë. Fjalla mirë është njeri mirë. Po. Njerës të lumëtur. Po, fjallë mirë është dhe melodia pjeksi. Po, la bëllë mirë. Që në shëndesim dhe njerës që nga pëndë mundu realizimin e këtë emision. Shumë ishë ndryshë. Ku përveç që unë e Juseni po knoqemi shumë gjatë tyre mbramjeve, gjithashtu dhe pjesa tjetër e stafit që po janë me neve këtu, po besoj që edhe publiku i Prishtinës dhe Gjusit, gjithashtu edhe ata që nga përsjedhin se ky emision transmitohet edhe në video, por me një ditë tjetër për shkak se dëshirojmë që këtë emision të lansojmë me video gjatë weekendit, atëherë ku njerëzit kanë më shumë kohë për të dojnë më relaksu, është një emision ku ka muzikë akustike, ku rrështë, më bënë muzikë të mirë, dhe faktikisht njëshme personaje të ndryshme që i kemi, se jemi një popull i talentume, e cekëm edhe pak ma herët, ka shumë e shumë personaje, une është vërtet që shumë i se prej tyre i njojmë kur vim, po ka pas edhe të atil që i ka njoftë Hyseni, unë si kam njoftë dhe... Një me zero dhe kom gjelë shumë i befasu. Është format mjaft të original dhe më përqenë shumë. E shumë mirë i realizuar dhe më vjen mirë që isha edhe më pjesë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit për te. Jemi duke mësu me Hysenin, ko pas kohë dhe më thonë tu i ba disa renovimet vogla. Ko ki kemi disa probleme. Me takuat. Me takuat. Me gjithat, jonë unë përshpresoj, jo që përshpresoj, po e di që kemi me të pas prapë në këtë skenë, nëse bojnë nëjë renovim, s'ka lidhje, po me gjithat, do me thonë në formatin e tilë, do të kemi edhe ku t'i bëjshë dhe projektet tjera, po besoj që Shkupjo shumë afër të ke fundit vina bre dhe të marim. Vim, bon, edhe është. A, u tonë është knasje veçanë kur të kemi në Prishtinë, është knasje veçanë kur të shojnë. Po tani kur ta marim, do të me shu. Këtë herë, dyqyrë se herën tjetër, Joni thëtë, ja, hajde. Jo, e njëtë edhe unë, shumë ndjem mirë kur kam të vi këtu në radhët e ju. Mundojmë edhe ta praktikoj që dhe që kaloj dua dhe të ndalëm dhe të ju takoj. Po, pa tjetër. Mendoj, është ambient i bukur, jeni edhe ju njerëz të mirë shumë. E faleminderit edhe për mbështetjen që më keni dhënë. Shumë faleminderit. Po, edhe. Më vjen mirë që njifëm edhe bashkëpunojmë kështu. Joni, me këtë çfarë thon se i kom kalu një minutë prej. Po. prej kohës, me shefe kisha një një kohë ashtë, po... Që të minutët me pagut ashtë nga për gjepit. Të me pagut ashtë shtesë për gjepit, onë. Jone, ishte knasi që të keshim, po të më dhe një atë, falenderojmë shumë, për shpresoj që kemi më taku shumë shpeshe, suksesin projektet e radhës që kemi lansu, po shpresoj që... Po s'kemi që më thurë. Qdo të dy mujë një kongë, mo? Po, na i kemi ka 4-5 sy, do me thonë ka Jone, edhe gjithmonë projekte tu a treja, mundohme që mi si sa ma herët në Radio Plus e mi transmitu. Falemderit shumë për gjithë qka ishte knasi që isha sonë. Falemderit shumë, Janë Ndi. Knasia vazhdojnë tash, ku na e mbyllim emisionin e Joni Knon Ferneve dhe Tina Kofi. After party me Joni. Jo, më falenderoj shumë, hajde me të mirat. Tumë, falenderoj Melodia Pjek, stani do t'ju lëmë me edicionin më të rritë, emisionin e tolë, Dubat Gold, me do një dagoashin. Deri edicionin në radhë, mirë, në veç, që mirë, që kemi ade... 3 minuta, 3 euro e kemi, do një të zborqë. Po, 3 minuta, 3 euro, e kemi ade kur të ishin, apo? Javën tjetër në edicionin më të rritë. Apet me gjën, ka Gjilani.
Po, me zhën nga Xhilani, e kemi javën tjetër, mandena e kemi edhe shumë bende tjera që kanë konfirmu, pridhin e kemi të zohë nun. Po, full booking. Full booking është. Hajde me të mira.